Familjet dhe personat e varfër nuk do të paguajnë tarifa dhe shpenzime gjyqësore. Paketa ligjore për zbatimin e reformës në drejtësi, për postë të tjerave parashikon mundësin për akses në drejtësinë e re, për të gjithë qytetarët shqiptarë dhe të huaj, pavarësisht nga mundësitë ekonomike. Gazeta Shqiptarja.com zbarë të gjitha kategorikë që përjashtohen nga detyrimi për të paguar tarifat dhe shpenzime gjyqësore, për çështjet civile dhe administrative. Sipas statistikave, do të jenë rreth 150.000 persona që do të përfitojnë vetëm nga kriteri i trajtimit mendim ekonomike dhe nga niveli i ardhurave mujore në raport me pagën minimale. Konkretisht, përjashtohen nga tarifat dhe shpenzime gjyqësore personat që janë pjesë e skemës së ndihmës ekonomike ose të skemave të tjera shoqërore që përfitojnë ndihmë financiare për shkak të pamundësisë fizike dhe mendore. Po ashtu do të kenë akses falës në sistemin e drejtësisë viktimat e një vepre penale, të cilat kërkojnë të kompensojnë nëpërmjet padije civile në procesin penal ose në një proces civil. Do të përfitojnë edhe të miturit që janë viktimat e një vepre penale, viktimat e trafikimit të qenieve njerëzore, viktimat e dhunës në familje, si dhe persona që urtësuar e drejta nëpërmjet një veprimi ose mosveprimi që përbën diskriminim sipas legjislacionit për mbrojtjen nga diskriminimi. Por përveç kategorive të lartë përmendura, mund të përfitojë çdo qytetar tjetër që përmbush disa kritere. Konkretisht, persona duhet të kenë një çështje civile ose administrative, të ardhurat mujore të personit të jenë në pagën minimale ose personi nuk është në marrëdhënie pune ose është në pension. Po ashtu, të ardhurat totale të familjes nuk kalojnë më shumë se 500.000 lekë në vit. Personi gjithashtu nuk duhet të disponojë pasuri të tjera përveç banesës në të cilën jeton. Për secilin kriter të parashikuar në këtë ligj, kërkuesi dorëzon dokumentet përkatëse për vërtetimin e tyre. Nisma e re ligjore është depozituar që në fund të vitit të kaluar në kuvend, ndërsa pritet të miratohet brenda këtij sesioni parlamentar.